Kush ë? Baba be evlat n'telefon? A bab qysh je? Mirë be evlat, ngo evlat. Nesra, në ora 12 vije në aerodromin e Prishtinës. Ku je tu shku o bab? Po te shpia be evlat t'ju shoh juve be evlat? O bab, na shpijën e kena shit. Shpijën teme e keni shit? Paret e mia? 2000 euro e kena marrë kapori, i kena me vete. Edhe tjetrën pjesë kompenzim jena hi me një ministër. Ai ka thonë me marrë shpijën, E juve tha ju qes në Hungari me rregullu jetën. Momentalisht jena në Hungari në Lloq. Kuku ministrin e nonës.